Rubikon Sonte, cili do të jetë impakti I marrëveshjes së 4 shtatorit në ekonominë e vendit. Kush përfiton më së shumti nga kjo marrëveshje? Çfarë investimesh mund të presim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Për këto dhe gjithçka tjetër mbi investimet amerikane në Kosovë, na ndiqni sonte në Rubikon, duke filluar nga ora 20:45 minuta. Rubikon me Adriatic Kelmendin përkrahet nga Birra Peja, Interex, Mobilje Karagaç dhe Cima Construction.